Rri të më propozu, rri të më thanë të du shumë, që ka? Nuk e di, nuk flas dot. S'jap dot mendime për vajzat, se A çfarë. do të ka shkrujt edhe tyre, si ju shkrujnë të tanave këtë. E sërë, të regoj e sërë, pa është e vërtetë. Ku di gjë unë? Nuk e di re Mojsi, bas edhe të dore Mojsi. Ka dëma dzia. Është është vajzë e mirë, është vajzë e mirë. Kush të do sot o profesor? Sot, përveç nana e baba, kush tjetër në botë o profesor? Vetëm nana e baba të do o profesor Nuk djali. flas, nuk flas dot re Mojsi, nuk e komentoj dot. E njoh për të njohur, e kam parë aty te ty, nuk komentoj unë për njerëzit që rrinë te ty. Jo, e kam pa unë këtirë, sa... Jo, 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 Mojsi, jo. Jo, jo. Kush të do Ja, sot o profesor? Sot nuk të duan edhe ata që i jep bukë o profesor, presin besë jo ma, njerëz thjesht. Tani varet me çfarë njerëzish ke të dashë Mojsi se. Varet me ke ke të besh. Jo të gjithë. Qa të rraf, qa të rraf një gamber sot, o shok, qa të rraf një gamber sot. Më ke rraf o bir, ç'a të bëj? Do të ke për ta mbajt mend të të rraf me sot. E i fort o profesor. Po qa i fort o profesor. Ka dhe femra që duan, pa e ka marrë se ka dëni jo. Po ju të leni më rrugë, mes rrugës madhe më ka dëni jo më. Pa ka dëni jo më, ju ju ka vdek truni. Ju ju rrofshin që të brek, e mani më brek që të, që të sotine i bleni. Edhe, me i majtë që të, ka dëni jo më, bodallica. Ka dëni jo më. Kjo bebi që nga këtu, thot, po thot e dua vërtet Mojsin, thot, pa i nuk beson. Mendoj që gënjen ajo, bë. Gënjen për të zonë. Se pas ke folur edhe për gjëra të tjera që mendon se gënjen? Në? Pas ke folur edhe që thoi gënjen për çdo gjë? Qa do dashnorja mrapa? I 120 dolar shi si e bani në profesor. Dashnorja e qetë për drek, 500 dolar, thot o bebi ma bledhi i bluz, 800 dolar. Po, po. 800 dolar o profesor. Qa leshin do dashnorja? Pe Tony Montana, shi si që është Tony Montana. Qa do të Tony Montana? Dashnorja thot, Logizme. o bebi ai të më xërë mu me hongër buk, ai të më xërë knej, ai të më xërë anej, ka dhe port, qa dhe trapin, qet edhe të keq, thot je nervoz, Disa, që këto e shkojnë mandorec. zarti. E lajnë e rregullojnë shtu. Po. Janë të më la dhe lavatrishën, të më pastru shërshaf, banjën. I thot të dashës ma lej banjën, thot ajo ka këtë port. Plat vetë rëpshimja ka port. Rëp të motë. Ka port me la banjën. Dushin në xhir. Ka dhe port në xhir. Thot, edhe lahet vetë ka dhe port në xhir. Po varet, Shina motën shna ka qetë. po varet se ç'a është, po varet nga robi se nuk janë gjithë që. Ka, ka, po krejt janë që ashtu më profesor, se unë, o profesor, i kam kalu një 300 dashnore, o profesor. Po nuk janë krejt, po shok. Po krejt më nanë e motë, edhe naj kushën e eme, edhe unë me pas motër që ashtu faqë keqësi, do kishte del. Shyshyr se s'ka li, se më kishte tërprurë. Nanë e motë. Po krejt e profesor, raptë e motë. Ta kujtën kushenët e mia janë më të mira. Po mas më burr, faqe zezë janë bo krejt kokutët. Ju ka hit djallin vesh. Sa, Mas, e, në re Mojsi. Po ndoshta është rënër ti, po çka kam parë, ti më 24 shtete kanë dalë një lloj o profesor. Ë? 24 shtete një lloj kanë dalë. Po ku bie do profesor? Bie prej pune e gjen shtëpinë sharap në përtokë. Po bari le, i thu mbat do buk, thu se ta ka me borxh rëpshimja. Edhe te shim kravatu lop, edhe buk nuk të bën. Ku ke pa që është unë? Po pse edhe atë lodhje e quan e Mojsi? Po pse qa është ajo shumë? Janë energji ato vëllai. Po, po. Do ushqim ajo profesor. Do dhe seks 5 herë në ditë, edhe thot zgatuj, thot se Po, po. Në rob të shtëpisë o profesor. Po as ke hall të madh. Hall të madh rob të modën, hall të madh. Oho, ahri moj si do të. Hall i madh o profesor. Ka edhe pordhë rob shqimet. Kanë edhe pordhë. Oh. Por thot je dhe djali keq, mas se të harxhosh 1000 dollarë. Qia nanën ërti. Ëre profesor, profesor. Nuk e di e më si, po nuk e besoj se me sa e njoh këtë vajzën që më pyete, kjo është vajzë e mirë, provoj një. Pa qa vajzë e mirë ajo, të, të komentu ke suata. Jo, profesor, për zot. Po s'jam kot gjok, o profesor. Po pse o, pse po pyete ty? Ç'ke ti? Le, më, o profesor djale, tu tallë o profesor. Jo, ore, s'po tallë. Unë thash, a di pse më folin robt e shtëpisë, pavarësisht se rrin TikTok vetëm se s'kam shumë e kurvë ke shtëpia. Me çu edhe në kurvë ke shtëpia më leqisin o profesor. Më leqisin krejtë, s'më pranojnë më mrem. Mas ma burr. Ta janë një shi degmit kanë ngel të flet me mamin, me nej plak që atje, në në nej plak pa dhamër. E Nikolin Doda, shi si ka jeta, Nikolin Doda, me pastrusër, rre, rre më brëndë shi dhe shi. Të la venin ka dy e Nikolin, rre, rre. E Nikolin Doda, rre, rre ti. Kam thanë rre më brëndë. Ismet, mirë shi që zëtë një. Ja rri bëj muhabet me Mojsiun. Me pastrusër di i famshëm. Ah, mërë çuna, mërë çuna. I ka ardhë dita, por... Ka ardhë dita më si do të s'na çoban me dele me pastruse. Tani ça prisni me ju? O, nuk para ka mendime kështu që t'i shpreh me zë të lartë me thënë drejtën. Respekt për gjithë njerëzit e din vetë se çfarë bën jetë e tyre, mënyrën se vetë se si janë. E mbyll zërin o hut. E shi sa urta është o profesor me nane e motër, shife, se hap zanin 2 metra vajza lamet bukuroshe, se hap zanin o profesor. Është është në puna jore, o Mojsi. Kanë pordha profesor, shqiptarët janë shia motër më profesor. Po dhe mask. Po shife tjetra atje të pastru derën, ku ta lanë derën tjetra? A lere profesor, se o mos qoftë zoti me shqiptarët aty. I ku je ti, pri ka kar ti, gjali ku je ti, kush je ti? Ku, o profesor djali, o pro, ja u kanë shkatru jetën njerëzve. Ja kanë shkatru jetën se këto flasin me 800 vetë në ditë o profesor. Kurse kjo me i kërku numrin thot no, thot unë kam burrin tem, mirë u pafshim. Brr. E thua. Janë njerëz ndershëm këta, o profesor. Mos qoftë zoti me shqiptarët, ndash me shkatru jetën përziu me shqiptarë, ka thënë Ismail Kadare. Kështu ka thënë Ismail Kadare, e? 200.000 dollar kam lanë një shqiptare, o profesor, kishte port me skuq edhe dy vezër. Ma shi bota nanën 200.000 dollar, o profesor, i kam lanë. 200.000 thata. 200.000? 200.000, o profesor, me tërë. Po qysh i le? Ju pagujt faturash, të së tash, unë vetëm jam pagujt faturash. Profesor, unë pagujt faturash jam. Edhe, kur nuk i bëhet mirë, kur nuk i bëhet mirë. Mas ma, profesor, me mi shi radhë, yes. Ja, profesor djali, masa profesor djali, masa profesor djali. Qa thua, man, po e vërtetë ti, Gjuljetar, 200.000 dollar në anë e motër, tha. 200.000 dollar kështu? Po që ashtu nishe e një zetë që djenë në 200.000 profesor, edhe me lek djersa profesor, jo lek drogagjiksh, o profesor. E, shife të la derën me në anë e motër, thot, laje derën, shi sa të mirë, pastroje mirë derën, thot, pastroja mirë, se hap zanë. E, kollovar i rregull, unë kollovar i rregull, o që i fsharë, po unë kollovar, unë kollovar, unë vras vetën në rratë gari. Nuk jam unë nga zona jote që shkojnë e flenë ke gruja, rëpshim. Where is he? Nëse. Oj, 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 oj. Yes. Three. Yes. Ere çuna e thoni si doni ju, me pastru se Mojsiu, rrini ju rrini. Dy cop. Edhe thoni ju po këshu jo po ashtu. Rrini, rrini ju. Po ore ka ardhë dita. Po 10 dollar ora, thot kjo totale 30 dollar. Po ere Dibra, pastro dhe ti me pastruse. Ça të themi ne? Ore. Tani u Alex, o çuna. Ça të bëjnë çuna njerëzit ore? I ka ardhë dita, thot, po tash i ka ardhur. Unë s'kam nevojë se jam familje, po mirë dakord e vlla, unë po them ai është. Dhe ti bënde Gjani. Po dhe maskë. Më 15 për drejtor policie. Po. Na prezanto, thot ky me një gocë të mirë. Ja, ke këtu, në chat. Ça të them unë. Edhe ti boll djalë i mirë je. Ke këtu vajza plot sa të duash. Djalë i mirë je, i rregullt je, punëtor je. I plotëson të gjitha kriteret për t'u njohur me një vajzë të mirë. Asnjëra s'ma var, thot. Po tashti... Boll djalë i mirë je, ça të them. Unë nuk, nuk e lëshoj fjalën e keqe kollaj, jo, bebi. Pavarësisht se njerëzit Unë nuk e lëshoj kollaj fjalën e keqe, me thënë drejtën, nuk e prish gojën kollaj. O e sllari krenar. A nuk e di, bebi, gjithsecili flet në mënyrën se si të njeh. Kaq, po unë s'jap dot mendim as për ty as për ndonjë njeri që të them që shiko se është X person kështu. Ne na Dibra i themi, thot, ku tregojnë pilafin e madh, thot, ka plugën e vogël. O Fatos. Po lere mos përmend emra mbi emra, Sara. O e sllari respekte të zoti. Gjithashtu o Dibra. Ku iku hutare, hajde këture, o hut! Nga iku dreqi. O emri. Pse nuk m'i lexon? Se tani doli o Bora, nuk kanë dalë ato më lart. Po të kishin dalë, i kisha lexuar. O Velo, ku je re Velo? Nuk dëgjohesh re hut se kem luzerit. Ça, tani, po të kërkojnë lekët dhe po i thoj s'kam. Lekët, profesor. Dollara, profesor, se s'ke. Jepi bakshishe, jepi. A ty tregoje veten, që kur t'japi 20 dollar, tash ti thoj ikni. Po ore t'i japi një dollar bakshish njërës, një dollar tjetrës. Normal që këtu do thojë dhash 400, 40 dollar i ka dhe. Edhe dyzeçe do ja ke dhënë kështu njëshe, që duken shumë. Nuk flas me njeri privat o çuna, as me çuna, as me goca. I kam mbyllur mesazhet, nuk flas me njeri. O nëqe, ça me të thënë? 35 do t'i japi 5 dhjetor i kam. Po ti 5 borxh. O Ervin, kur të hyj me atë, do t'i them atij dhe ta fillojmë, o vlla, kur të hyj në live me atë. Në çuna. Ere, Moisi. Ike në profesor. Sa lek i dhe? 60 dollar i dhash tip nënë motër. Sa, rren ere, Moisi. Nënë motër, po profesor. Po shesh, nuk mund t'i japish ma, sepse del sikur i ti ngacmu. Eat the jacket? Yes, you take it. Really? Yes. Okay. So, I give to you, hold on. Prit o profesor. Jo, nuk rren shumë ajo sot, po rren pak. E, po lere Moisi, sa rren ere Moisi, ere jepja, ty t'i shikojmë ne që i dhe 60 dollar. Sa rren ere, 60 dollar i ke dhënë tëra, mashtrus ndërkombëtar. Mashtrus interkontinental fare. Well profesore. Por e mashtrus është e mashtrus, mashtrus me dokumenta. Mashtrus me dokumenta amerikane. Po bakshish, po mashtrus pra, ndërkombëtar. Duhet me i dhënë 20%-ët. Ore Alex, sa është në Amerikë, një orë kanë ato që kanë pastruar. As një orë jo, gjysë ore dy, dy femra. Gjysë ore kanë. Fiks kanë gjysë ore dy femra. Sa? Kush jeton në Amerikë? 300 dollar gjysë ore? Po të shka ardhur të shka punuar pastrus në Amerikë? Jo, 300 dollar gjysë ore, ule çik, o vlla. Që këtij ia ka loke Moisiut. Ky ia kaloi Moisiut. 300 dollar dhe ça thoj, o vlla. Ule pak, ore, o Moisi dyshi. Moisi dy. E po kjo ore. E ka menduar për tre muaj thot. O vlla, gjysë ore ishin dy vajza, pra pastruse gjysë ore dy vajza. Tani, sa është ora o shok, se gjysë ore punuan, si funksionon? Po nuk e ule ti, se ule mas ne dhe. Ore, nuk janë me kompani, o vlla, se ishin me rroba shpije. Nuk janë kompani, se ishin me rroba shpije njëherë, e para. Po të ishin kompanie, do kishim lexuar ndonjë emër ne clean kështu a clean ashtu. Në 30 dollar secila. Po, e prandaj dha 60 dollar, 30 njëra, 30 tjetra. Po aq, tashi po. 100 dollar të dyja, 60. O Alex, po nuk është pastrim vlla që të vinë ashtu siç thot ti ore. Se nuk morën plurat edhe poshtë librave, nuk i hoqën librat një nga një në rafti. Ara vllai. Ere moj si do të.